Apreciate de ușor în vânt, spre soi ce enimir, s-o dă tobi să doim păr figura geometrică. Te figura geometrică do të ndoale me në mënyrë të detajuar të biseduajmë për shumë këndshat për emërtime të tyre dhe numrin e diagonaleve, për shumë këndshat e regullt dhe për rrethin dhe si përfaqen rrethore. Para se të fillojmë të bisedojmë për shumë këndshat, e ke një detyrë apo një lloj projekti që keni për ta punuar secili në mënyrë individuale dhe pastaj ta fotografoni dhe ta dërgoni në Classroom. Keni dëgjuar me siguri për tangramin. Tangrami është një enigma apo një puzzle e cila përbëhet nga disa forma të rrafshta. Këtu janë të paraqitura me ngjyra në këtë mënyrë. Do të thotë këtu kemi figura geometrike. Kemi 5 trekëndsha, një katror dhe një paralelogram. Me anë të këtyre figurave geometrike apo këtyre formave, do të krijoni një figurë të çfarëdoshme dhe pastaj atë do e dërgoni si detyrë në Classroom. Pasi përfundoni detyrën, mund të hyni edhe në këto dy faqe të cilat janë të paraqitura në video, të cilat gjithashtu do t'i keni të paraqitura në Classroom dhe të formoni figura të ndryshme edhe online. Si mund ta merrni këtë formën e tangramit, mundeni vetëm me marrë një fletë të bardhë në formë katrore, të vizatoni këto forma dhe pastaj të ngjyrosni, ose edhe të printoni me ngjyra dhe të krijoni figurën me to. Tani po vazhdojmë për shumë këndshat. Për të biseduar për shumë këndshat, do të ndalemi si pari dhe të vizatojmë dy segmente. Për segmentet kemi biseduar orën e kaluar dhe tani më e dim se çka janë. Por çka mund të jetë prerja e segmenteve? Kemi të paraqitur në disa figura. A fotografi. Do të thotë, nëse e marrim segmentin AB dhe CD, e shohim se prerja e tyre është bashkësi boshe, pasi që këto dy segmente nuk priten askund. Segmenti EF kur pritet me segmentin HG na jap pikën S. Segmenti IJ, kur pritet me segmentin KL, e kemi pikën E, apo fitohet pika E. Segmenti RQ, kur pritet me segmentin ST, e kemi segmentin TR, pra segmenti RQ, prerje segmenti ST e kanë të përbashkët komplet segmentin TR, dhe segmenti XY, prerje segmenti YZ në jo pikën Y. Këtu në mes veti paraqesin segmente të lidhura. Do të thotë segmenti XY është i lidhur me segmentin ZY në pikën Y. Dhe pikërisht këtu tani lidhemi edhe me shumë këndshat. Tani kemi një pyetje që ja parashtrojmë vetit. A mund të ketë më shumë se dy segmente të cilat mund të lidhen në mes veti? Dhe nga figurat këtu e shohim se përgjigja është po. Këtu i kemi varg segmentesh të lidhura dhe këtu i kemi varg segmentesh të palidhura. Pse themi të palidhura? Sepse kemi këtu segmente të cilat nuk janë të lidhura në mes vete. Këtu e kemi të cekur se këtu dyja janë vijat të thyra të mbyllura. Çka janë vijat të thyra? Vija që formohen nga segmentet e lidhura në mes veti, quhen vija të thyra, edhe po e shohim se tamam e marrin formën si vi e thyër. Një vi e thyër dhe e mbyllur formon shumë këndsh. Pjesa e rrafshit e kufizuar nga vija e thyër e mbyllur, duke përfshir edhe pikat e kësaj vije, quhet si përfaqe shumë këndshe. Të tëtë pjesa e këti rrafshi, duke përfshirë edhe këto pika dhe të gjitha pika që ndodhen në këto segmente, paraqet apo quhet si përfaqe shumë këndshe. Këtu do të ndalemi pak të bisedojmë se çka janë brinjët e shumë këndshit e çka janë kulmet e shumë këndshit. Segmentet të cilat, po e shohim, kemi marrë disa figura geometrike,
dhe po e shohim se nëse e marrim këtë segment të këtij drejtkëndshi për shembull, dhe segmentet të cilët e përbëjnë vijën e thyer të mbyllur, quhen brinjët e shumëkëndshit. Dhe të thotë, ky segment, ky segment, ky segment dhe ky segment. Edhe këtu i kemi të japura se cilën, se cilat segmente janë. Kurse pikat e përbashkëta të brinjëve të një pas njëshme, quhen kulmet e shumëkëndshit. E kemi këtu njërën brinjë të katrorit dhe brinjën tjetër të katrorit. Kjo pika e përbashkët e këtyre brinjëve është kulmi shumëkëndshit. Disa prej tyre janë të lidhura tamam me kulmin e shumëkëndshit, disa nuk janë dhe ju mbetet juve që t'i gjeni se cilat janë kulmet dhe cilat janë brinjët e këtij trekëndshi, katrorit dhe drejtkëndshi të paraqitur në këtë slide. Këtu po i shohim dy figura gjeometrike dhe këto dallojnë mes vete. Ky quhet shumëkëndsh konveks, kurse kjo figura këtu është shumëkëndsh konkav. Çka dallon shumëkëndshi konveks nga shumëkëndshi konkav? Nëse i tëri shumëkëndsh shtrihet në njërën anë të çdo drejtëse që e përmban cilën do brinjë të tij. Ta shpjegojmë pak në mënyrë më të detajuar. Këtu e kemi tërhesh një drejtës në njërën brinjë të shumëkëndshit dhe e shohim se komplet ky shumëkëndsh është në anën e djathtë të kësaj drejtëse. Prandaj mund të themi se ky shumëkëndsh është konveks. Kurse nëse e marrim një drejtës në njërën brinjë, cilën do brinjë të shumëkëndshit dhe e shohim se shumëkëndshi mandej po na ndahet në dy pjesë apo po shtrihet në dy pjesë, atëherë kemi të bëjmë me shumëkëndshin konkav. Shumëkëndshat klasifikohen sipas numrit të brinjëve që i kanë. Nëse është fjala pra për një shumëkëndsh që ka 3 brinjë, e quajmë 3 këndsh. Shumëkëndshin që ka 4 brinjë e quajmë 4 këndsh. Shumëkëndshin që ka 5 brinjë e quajmë 5 këndsh. E kështu me radhë deri te shumëkëndshi që ka n brinjë dhe e quajmë n këndsh. Ne do të ndalemi te shumëkëndshi që i ka 6 brinjë, pra 6 këndshi, dhe do të bisedojmë për pjesët karakteristike të saj. Do të thotë kulmet e shumëkëndshave i shënojmë me shkronja të mëdha të alfabetit latin. Se çka janë kulmet? E biseduam pak më parë. Brinjët i shënojmë me AB, do të të kemi brinjën AB, brinjën BC, brinjën CD, DE dhe EF. Gjatësitë e brinjëve, nëse marrim gjatësinë e brinjës AB, e shënojmë me shkronjë të vogël të alfabetit latin. Gjatësinë e brinjës BC e shënojmë me B, gjatësinë e brinjës CD me C e kështu me radhë. Dhe shuma e gjatësive të brinjëve të shumëkëndshit, nëse i mbledhim do të gjitha gjatësitë e brinjëve në mesveti, atëherë kemi të bëjmë me perimetrin e shumëkëndshit, i cili shënohet me shkronjën P. Kur është fjala për shumëkëndshin që e kemi në figurë, i kemi 6 brinjë, prandaj edhe gjatësia e tyre A, B, C, D, E, F. Shuma e këtyre gjatësive na jep perimetrin e këtij shumëkëndshi. Tani për kulmet biseduam dhe e kuptuam se me çka shënohen, gjithashtu edhe për brinjët, do të ndalemi pak për këndet. Këndi i përcaktuar me dy gjysmë drejtëse, apo e marrim këtë gjysmë drejtëse dhe një gjysmë drejtëse tjetër, me fillim të përbashkët në kulmin e shumëkëndshit, për shembull në kulmin A, që i përmbahen të dyja brinjët fqinje të shumëkëndshit, për të cilat ai kulm është i përbashkët, do të kemi këtu kulmin e përbashkët të këtyre dy brinjëve, quhet këndi brendshëm i shumëkëndshit. Zakonisht këndet e brendshme të shumëkëndshit shënohen me shkronja greke, alfa, beta, gamma e kështu me radhë. Këndi alfa ne
i përcaktuar nga një brinje shumë këndshit dhe vazhdimi i brinjes fqinje, quhet këndi i jashtëm i shumë këndshit. Do të thotë, e kemi vazhdimin e kësaj brinje dhe brinje në OB, ky quhet kënd i jashtëm i shumë këndshit. Nëse e shohim këtë figurë, e shohim se segmentet që bashkojnë kulmet jo fqinje të shumë këndshit, quhen diagonale të shumë këndshit. Po e shohim se kemi tërhit segmente nga kulmi A në të gjitha kulmet jo fqinje të saj, dhe i kemi tri segmente. Nëse vazhdojmë në të njëjtën mënyrë dhe i tërheqim edhe nga kulmi B, i tërheqim segmente që bashkojnë kulmet jo fqinje, atëherë do të shohim se i kemi edhe tri segmente tjera. Nga kulmi C, nga kulmi D, e kështu me radhë, duke mos i numëruar dy herë D, A, duke e marrë dhe të që është e njëjta A, D si D, A, që normalisht shihet që është e njëjta, atëherë këto i quajmë diagonale të shumë këndshit. Dhe numrin e diagonaleve të tërhequra nga një kulmi shumë këndshit, themi se është për 3 më i vogël se numri i kulmeve të atij shumë këndshit. Prandaj, nëse me D e shënojmë numrin e përgjithshëm të diagonaleve, këtu po e marrim të përgjithshëm pra të n këndshit, atëherë kemi formulën n herë n minus 3 thyer për 2. Kjo thyer për 2 është për me e heq atë që e përmenda, dhe të që AD është e njëjtë sikur se DA. Dhe më anë të kësaj formule, tani do t'i zgjidhim dy shembuj. Nëse kemi numrin e të gjejmë numrin e diagonaleve të nëntë këndshit, zëvëndsojmë në formulë dhe 9 herë 9 minus 3 është 6, dhe të 9 herë 6 që është 54, 54 thyer për 2 që është 27. Do të thotë numri i diagonaleve të 9 këndshit është 27, apo 9 këndshi i ka 27 diagonale. Dhe shembulli 2, të cilin njëkohësisht mund të zgjidhim duke e përdorur formulën të cilën e përmendëm më lart, do të thotë ta gjejmë se cili shumë këndsh numrin e përgjithshëm të diagonaleve e ka 20. Tani dallon se tani e kemi të japur numrin e diagonaleve dhe duhet ta gjejmë këtë shkronjë n apo për cilin shumë këndsh është fjala. Pasi që shumëzojmë në mënyrë kryqëzore, kemi që n herë n minus 3 është e barabartë me 40 dhe tani duhet të gjejmë dy numra që ku shumëzohen në mesveti apo prodhimi i të cilve është 40. Po njëri prej tyre është për 3 më i vogël se tjetri. Do thotë fillojmë edhe provojmë. Nëse e marrim 9 4, atëherë këtu do të kemi 4 minus 3 1, 4 herë 1 që është 4. Po na normalisht që e vrejmë nga rezultati që kemi të bëjmë me numër më të madhë, prandaj pasi që provohet, e shohim se numrat e kërkuar janë 8 herë 8 minus 3, është e barabartë me 40. Sepse 8 herë 5 është 40. Do të thotë që shumë këndshi i kërkuar është 8 këndëshi. Disa detyra për juve për detyrë shtëpie, a ekziston shumë këndsh që ka 33 diagonale? A ekziston shumë këndsh që ka 35 diagonale? Dhe ai që ka 275 diagonale? Pas zgjidhjes së detyrave do t'i dërgoni me fotografi në Classroom. Po vazhdojmë pak të shumë këndshat e rregullt. Këtu në figurë po ishini disa shumë këndsha. Edhe me siguri në pamje të parë mund të vreni se për çka e kemi fjallën. Çka mund të dalojmë të këto shumë këndshat e paraqitur në figurë? E dalojmë se i kemi 2-3 këndsha, një 3 këndsh e 3 këndsh tjetër. Po a dalojmë këto 3 këndsha në mes vete? Dalojmë. Kemi 2-5 këndsha, kemi 2-4 këndsha dhe 2-6 këndsha. E shohim se në figurën tjetër, ose do ta
Njëherë do të definojmë se çka është shumë këndshi i rregullt, shumë këndshi i cili ka të gjitha brinje dhe të gjitha këndet e barabarta, quhet shumë këndshi i rregullt. Dhe tani tamam do e shihni se si dallojnë mes veti shumë këndshat e rregullt prej të parregullve, edhe pse edhe këtu mund të vrejmë se ky është shumë këndshi i rregullt, ky është shumë këndshi i rregullt, shumë këndshi i rregullt dhe shumë këndshi i rregullt, apo 5 këndësh, katrori, 3 këndsh i rregullt dhe 6 këndsh i rregullt. 3 këndsh i rregullt, 4 këndsh i rregullt që ndryshe i quajmë katror, 5 këndsh i rregullt dhe 6 këndsh i rregullt. 3 këndsh jo i rregullt, pse themi që nuk është i rregullt, e përmendëm këtu që duhet të ketë të gjitha brinjet dhe të gjitha këndet e barabarta, prandaj edhe këtu e shohim se tre këndshi i dhënë nuk i ka të gjitha brinjët dhe këndet e barabarta, as ky katër këndsh, as pesë këndshi dhe as gjashtë këndshi. Do të thotë, mund të vrehen cilat janë shumë këndshat të rregullt dhe cilat jo, duke i shikuar se a i kam brinjët dhe këndet e barabarta. Në fakt, edhe pse nuk jemi duke i matur me vizore ose me kompas, me sy mund t'i shohim se cilat janë të barabarta e cilat jo. Tani do të bisedojmë pak për rrethin dhe si përfaqen rrethora. Po i rikujtojmë disa njohuri që i kemi nga klasat më të ulta për rrethin. Këtu e keni të paraqitur një rreth, e cila ka qendrën U dhe rrezën R. Rrethi është një bashkësi pikash në rrafsh që janë njësoj të larguara nga një pikë e fiksuar O, që quhet qendra e rrethit. Do thot, pikën O, të gjitha pika që janë njësoj të larguara nga ajo, na formojnë një bashkësi të pikave në rrafsh, të cilat na paraqesin rrethin. Pika O quhet qendra e rrethit. Segmenti i cili bashkon cilat do pikat rrethit me qendrën e rrethit quhet rreze e rrethit dhe shënohet me R. Do të thotë, i kemi segmentin OA të paraqitur këtu, i cili bashkon cilën do pikë të rrethit. Kudo me e marrë një pikë të rrethit dhe me e bashku me qendrën e rrethit, atëherë formohet rrezja e rrethit. Rrethin zakonisht të shënojmë rrethi L O R, është rrethi me qendër O e rreze R. Segmenti që i bashkon cila do dy pika të rrethit quhet kurdë e rrethit. Kurda që kalon në përqendër të rrethit quhet diametri i rrethit. Nëse e marrim këtu një pikë dhe ky segmenti që kalon në përqendër të rrethit quhet diametri i rrethit. Edhe e shohim se diametri i rrethit është i barabartë me dy rreze të rrethit. Në figurë e kemi të japur, kemi të dhënë rrethin L O R dhe A është një drejtë e çfarëdashme e rrethit. Një drejtë e çfarëdashme e cila ndodhet jashtë rrethit. Të përcaktojmë pozitën e drejtës A ndaj rrethit L O R. Largesën e qendrës së rrethit nga drejtësa A e shënojmë me D dhe e quajmë largesë qendrore e drejtës A ndaj rrethit L O R. Nëse D apo largesa qendrore është më e madhe se rrezja e rrethit, atëherë drejtza O dhe rrethi L O R nuk kanë pika të përbashkëta. Qysh po e shohim këtu në figurë. Nëse që kjo drejtza largesa është e barabartë me rrezën e rrethit, atëherë mund të themi se drejtësa O dhe rrethi L O R kanë vetëm një pikë të përbashkët, apo drejtësa O është tangjente rrethit, dhe nëse drejtësa është më e vogël se rrezja e rrethit, atëherë nëse largesa qendrore është më e vogël se rrezja e rrethit, atëherë drejtësa O dhe rrethi L O R kanë dy pika të përbashkëta, do me thënë drejtësa O është prerëse e rrethit L O R. Disa përkufizime.
Hark rrethor, quajmë bashkësinë e pikave të rrethit, që ndodhen ndërmjet dy pikave të rrethit, duke përfshirë edhe vetë ato pika. Bashkësia e pikave të rrethit dhe të gjitha pikave brenda saj quhet sipërfaqe rrethore. Kjo këtu është vija rrethore. Sipërfaqe rrethore e gjitha kjo. Pjesën e sipërfaqes rrethore të kufizuar me një hark rrethor dhe me dy reze e quajmë sektor rrethor. Pjesën e sipërfaqes rrethore të kufizuar me një kord dhe me një hark rrethor e quajmë segment rrethor. Segmenti rrethor i kufizuar me cilindër diametër të rrethit dhe gjysmë rrethin për katës është i barabart me gjysmën e sipërfaqes rrethore. Do të thotë këtu e kemi një gjysmë rreth, cili është i kufizuar me diametrin e rrethit dhe kjo këtu na paraqet gjysmën e sipërfaqes rrethore. Faleminderit për vëmendje dhe mos harroni të përfundoni detyrat që keni për këto tema të cilat i diskutuam. Shihemi javën tjetër.